koment për videon e Vučić. Sa shpesh i përdorin politikanët sipas teje arena të mëdha, siç është stadiumi ku Glendi thot i flitet popullit bashkë me yllin? Po shikoj, Vučić normalisht që ka, ai simbolizon Serbin, e lajë të regon propotencën e ti, sigurisht që është politikan, dhe politikan për mu talion për gjithësi me popujt e tyne. Por ne nuk duhet për me umon shumë me Vučić, ne duhet me umon me problemet tona teknike në rallë parë, sepse që ose ne flasim për futbol që nuk është, që thohet është politik, por atëherë thojmë nuk është politik, jo është politik. Për mu sporti nuk ka lidhje me politikën, sepse politikant mendoj janë debelat më të mëdhej që mundet me pas njerëzimi, kurse sportistat janë punëtorët më të mëdhej. Përderisa ti merresh vetëm me fjalë dhe futbollistat e sportistat merren me kilometra, tregon që ka një diferencë të madhe me mentalitetin e politikanit, dhe por sigurisht që sportistat shfrytëzohen prej politikës, edhe politika shfrytëzon sportin për me rriti imazhin e ty. Ne kjo në përëndom, jo vetëm në vendet balkanike si që është Serbia, sigurisht që në Shqipëni është jashtë çdo normet, sepse i kena pa politikanë tonë se sa shumë e shfrytëzojnë imazhin e sportit për me rritë vlerat e tyre politike, por gjithsesi mund vret futbolin, ajo më shqetëson, sepse politikanë sigurisht që nuk jam unë i pari ose i fundit që mendoj që nuk janë linë në aspektin kombëtar me mbrojtë në gjyra atë kombit, sepse që ose punon mirë ti, me nërshmëri edhe nuk ke nevoj për me përfatësu flamurin, por puna jote të regon atë që sa shumë ti e donë vendin tanë, sa shumë ti sakrifikon për vendin tanë. Për të folur për ta lënë politikën edhe futboll, për ta lënë politikën, mfal, edhe këto gjërat jashtë fushë, Rudi, do doja të flisim pak për ndeshjen sot, po do më lejosh tani me yllin, meqense do jetë në koment të sfidës, që siç u thash, e ndiqni sot në Supersport në Digital. Fitore patjetër, tha trajneri, por nuk e di pse më krijoi përshtypjen sikur po kërkonte justifikime. Kemi bërë 3 orë fluturim, pastaj ishim në autobus, bëm rrugë gjatë, se u lodhëm, se fizikisht Çekia është e fortë, se ne s'kemi fuqi. Ç'o po thoshta? Si do rëmëlio për parantez, them që përkundër problematikave që ka patur në Pragë, edhe në Gjorgji situata nuk ka qenë e qetë. Dhe informacionet janë që mbrëmjen e kaluar ka patur edhe përleshje në rrugët e Gjorgjisë. Janë goditur tifozët tanë që kanë qenë në për rrugët duke konsumuar diçka në për lokale. Njëri madje ka dashur edhe ndimën mjekësore. Shpresoj që kjo që ka ndodhur mos agravohet më tepër, patë situata edhe më të rënda në ndeshjen që do të luhet në orën 18 me orën tonë. Ndërkohë që përsa i takon në sfidës, vim nga paraqitjet më dobta që ekipi ndërkombëtar ka bërë gjatë kësaj periudhe. Në mos gaboj, Rudi mund ndihmoj më shumë, por besoj është më dobta e periudhës së Silvinios. Pse në të ndeshja që luajtëm në Shqipëri nuk e mbajmë kundërshtarin si Ram një raportës? Së shajmë e dobta? Kishte disa element që kishte një lloj baraspeshje, ata nuk është se bën nami në Tiran. Rudi, besoj do të ndihmoj më shumë kënajsi për gjetur ndeshje që kemi qënë në Bërnut. Duke i thiru memorjes, po them ka qenë në mos me dopta, po thëmë nga më të doptat, e 19 ndeshjeve drejtuar nga Silvinio, duhet ndryshuar shumë të shka, për ndryshe do të komplementohë në maksimum pretendimet që ne kemi në këtë garë në Nations League. Êshtë përkëdhelur pak më shumë se që duhet Silvinio, apo jo Glend? Êshtë përkëdhelur, sepse unë të shofë që pritshmërit që kemi ne si publik për kontarën, janë shumë më të larta në krasim e pritshmërit që ka trajneri. Sepse që që mbas mbarimit e Europianit, për themi, a i tha që duhet jemi të lumtur, tha se nuk pësuam shumë golla. Dërko që ne këtë historinë e shumë gollave, kemi kohë që nuk e kemi më, për i vitesh. Pasaj tani thot, duhet të falenderojmë se tjërët nga konsiderojnë. Dë gjova, ishte një nga fjali që tha më shpesh pas sfidës në Çekin. Çekia nga ka frikë, tha, sikur përluanin me Brazilin. Ka një vitë që përgatitën për ne. Po ti, sa ditë ke që përgatitës për ata? Pra ne ankohemi pse ata përgatitën për ne, pse ata na quajnë Brazili. Kështu që ne mund të them sot që ishala Gjorgjia nuk na quen Argentina, apo Brazilia, apo Franca, se për ndryshe, po na quajt i kështu, do mundit. E fundit para se të kalosh, unë bjetë kanë qenë bashkëshoqëruese të ndeshjeve të ekipit tonë kombëtar, dhe për statistikë po të them që Shqipëria ka 199 humbje
në 388 ndeshje në gjithë historinë. Do urum Llakoska, më duket ti. Më shumë se 50% të ndeshje kemi humbur. Ç'ishte ky qamet që na the tani? Që humbjet kanë qenë bashkëqëruese për shumë e shumë arsye. Po s'do të thotë që të mësohemi. Jo, nuk duhet pranojmë atë lloj humbje, se në futboll humbet edhe Manchester City, humbet edhe Anglia futboll. Po të mbasësh pa luajtur asnjë minutë futboll. Ne kemi një bilans të tillë. Rudi do pyesa bëhet një ndeshje në cilën ne kemi një bilans të tillë. Ne strakoshen që nuk shpëton asnjëherë. Hysajin që pothuajse nuk është. Mitaj që më duket më vjetër se Hysaj. Ramadani që nuk rikuperon asnjë top. Kur u bën kaq çita për 4 muaj? Nuk fitoi një duel. Në atë 90 minuta pra shpresoj të ketë. Është evidente, përmbyllur të gjitha në atë 90 minuta. Është evidente që aty s'kishte as gjendje fizike, as frymë. Okay. Tashi sepse nuk e di, andaj çështjet brendshme nuk e dim se çka ndodh atje brenda, po të mos spekulojmë. Unë desha të them këtë. Jo, më jo. Kam ja, ti kur thua janë çështjet brendshme? Shiko, kjo shifër humbjesh, në një masë të madhe mund të jetë e justifikueshme, sepse ne s'kemi pasur lojtarë, ose s'kemi pasur mjaftueshëm lojtarë cilësor, edhe përpara 90-s, s'kemi pasur pak, edhe pas 90-s. Ne kemi humbur masivisht, kemi bërë përgatitje shumë të dobta të tjera. Kohën kur isha unë, për shumë kohën e të ndjerit kushe, kur ti vrite një lojtari dhim të koka se s'kishte me qaj zëvën thonte. Por Shqipëria sot, nuk është më në atë nivel. Sepse ne kemi një 10 vjet, edhe pak të do kemi një 10-15 vjet të tjera, që do të marim flukse lojtarësh shumë më cilësorë se ata që kemi pasur deri tani nga perëndimi. Shqipëria nuk është më humbim. Shqipëria sot barazojmë. Shqipëria nuk është më mend sepse e kemi bërë kështu. Po, e ke gjetur në fakt. Me fjalë paktën thua fitojmë. Shiko, jo, tani Shqipëria për skara mendsi, po thash fitojmë. Shqipëria nuk është më skuadër e vogël. Okay. Nuk është skuadër e madhe, nuk kemi Franca, Italia, Gjermania, por nuk kemi Luksemburg. Ne jemi një skuadër i nivelit mesëm. Natyrisht të humbim, por ne mund të rrafim dhe këdo. Ne jemi në nivelit mesëm, po trajneri tha përgatiten si për të luajtur me Brazilin kur lozim me ne. I do të vim pa përgatitur. Jo, ajo është, shikon, ne të mos kapim me fjalë trajnerit. Trajneri thot nganjëherë gjëra, nuk e di, po thot nganjëherë gjëra që ta dëgjojnë lojtarët, që ta dëgjojnë federatat e tjera, është një lloj fjalësh që ka një qëllim të caktuar. Edhe trajneri ashtu si ne do suksesin. Një, e dyta, mos harroni që është loja, është kampionati. Ai deklarati se një tjetër ndeshje e humbur është Silvinho tani. Është kampionati kombeve, është kjo kupa e kombeve, është gjysmë eksperimentale. Luti, po ti jap kënaqësinë të më kthesh përgjigjen. 199 herë është mundur kombëtarja sot Yllaga. Sot fitojmë apo humbim? Unë mendoj edhe mund të fitojmë, por edhe mund të humbim. Nuk mendoj që ne... Po këto janë, o do fitojmë, o do humbim. Ose do brazojmë. Jo, sigurisht, por e mujë të nashtë të tërë rezultatet janë kryetërorë si përgatitësh dhe si e sotti me gjendjen aktuale, se nuk flitet si ishim në Evropian. Kryetërorë është që nëllë me ekipin kombëtar këto tërë katër mundë. Vetëm të lutem, shkurt se unë kam shumë pak sekonda. Më thuaj. Unë mendoj që energjia nuk është e njëjtë, i ka humbur karizma skuadrës, nuk ka atë atmosferën pozitive që ka pas. Silvinho mendoj gaboj me ato shprehet e tij që neve na analizojnë sikur jena Brazili. Profesionalisht ti duhet gjithmonë edhe me analizu kundërshtarin, po dhe kundërshtari ka me të analizu ty. Pastaj kundërshtari në qëllë se është i përgatitur ma shumë se ti nuk është faja i kundërshtarit, por është faja jëtë që nuk je përgatiti me kundërshtu. Ne ishen me qeki nuk arritëm me i kundërshtu, nuk arritëm me fitu dy luftimet. Dominanca ishte në aspektin fizik, skuadra nuk ishte freski, nuk ishte rritëm. E humën ne ishen, ne nuk kena arrit akoma me kënë një skuadrë që dominojmë. Pra dominante, i tham një skuadrë se cila e dominant në eshje, nga minuta parë deri në neve dhe kur kena fitu, nuk kena kënë dominant si skuadrë. Okay. Për mu ba dominant, duhet me punu shumë. Ta shojmë se do punoj Silvinho se ka bërë shumë rrugë gjatë tha në konferencë.